Një, shpallja non grata nga qeveria e Shtetit të Bashkuarat Amerikës është e papajtueshme me çdo funksion drejtues në Partinë Demokratike të Shqipërisë. Dy, të mbështes fuqimisht iniciativën për dekomunistizimin e vendimmarrjes dhe përfaqësimit politik në të gjitha institucione shtetërore dhe publike dhe të partive politike. Kuvendin ngarkon organet e Partisë Demokratike për zbatimin e këtij vendimi. Kush është dakord me këtë vendim? Ka kundër? Abstenim? Miratohet. Së treti, ju thash ka edhe një vendim, por po e kaloj pas kësaj, sepse më duket që ky është më i rëndësishëm se sa edhe ky vendim i tretë që do marrim. Prandaj po e vendos për nga radha e rëndësisë në diskutim me juve dhe në miratim nga ju. Bëhet fjalë për një ndryshim në nenin 58 të statutit të Partisë Demokratike për të shtuar tek neni 58 një nen që ka të bëjë me krijimin si një strukturë statutore të Aleancës Qytetare për Demokracinë. Për ta qartësuar dhe shpjeguar, ftoj zotin Ali Bejaj të parashtrojë këtë ndryshim në statutin e Partisë Demokratike dhe pastaj të kalojmë votim.